Studim për vlerësimin e potencialit për bashkëpunim ekonomik në rajonin e Malit Shar, ishte tema e punëtorisë që mbajt në Hotel Iraku. Qëllimi i përgjithshëm i këtij studimi është verifikimi sektorëve potencial më të mëdhenj në fushën e zhvillimit rural, të cilët demonstrojnë bashkëpunim të zjeruar ndërkufitar. Verifikimi i mënyrës se si mund të kontribuojnë për këtë bashkëpunim institucionet dhe faktorët relevant dhe në çfarë mënyre mund të promovohet realizimi i bashkëpunimit të rritur ndërkufitar. Kemi organizuar punëtorinë e sotme, qëllimi i së cilës është prezentimi i studimit mbi Malin Shar dhe potencialet e tij në Maqedoni, në rajonin e Pologut, në Kosovë dhe në Shqipëri. Qëllimi i gjithë kësaj është puna disa mujore që është kryer në këtë aks, në këtë tre kufi, në mes Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë, dhe sot ki prezentim shpaloset para partnerve të tre vendeve të kufirit në Malin Shar dhe që pritet të plotësohet, do më thëmë, si projekt apo si një prezentim. Das Ziel der Studie ist einfach mal. Qëllimi i këtij studimi është që të shihim potencialet aktuale në disa spektre të rajonit, si në aspektin e maleve, pyjeve, turizmit edhe të buqësisë. Përgatitjen e këtij studimi kanë qenë të natyrës objektive, për faktin se kanë munguar të dhëna statistikore të realta, të reja, kanë qenë faktorët tjerë që kanë ndikuar, që nuk ka pasur, do me thënë, fakte të drejt për drejta nga institucionet, për puna e këti studimi është realizuar kryesisht në bas të intervistave që është bërë me partnerët dhe me institucionet relevante këtu në rajonin e Pologu dhe në rajonet tjera në përgjithsinë. Në këtë punëtorim merrin pjesë përfaqësues nga Shqipëria, Kosova dhe vendi. Në ratë parë do të konsideroja një përpjekje unikale, do të thosha unë, në këndë vështrimin se si ajo është ndërtuar. Në pikpamje të anës metodike të krijimit të këtij studimi, duke qenë shumë afër me ekspertët në vjeljen e të dhënave, në kuptimin që ato janë vjelë në teren drejt për së drejti me aktorët dhe mendoj që janë të dhëna reale dhe goxhat vleshme. Më së pari, më së dyti, si një përpjekje në fakt ndërrajonale për të bashkuar interesat e aktorëve publik, privat, NGO-ve, por më së shumti atyre që përfitojnë në fund fare të bizneseve, të fermerëve, të gjithë aktorëve privat. Është një takim i rëndësishëm. Këto takime nuk është takimi i parë, është vazhdim i disa takimeve që kemi bërë përpara me qëllimin e vetëm që rajoni i Sharrit tashmë nga një rajon i prapambetur, nga një rajon i kufizuar në zhvillim ekonomik, të jetë një rajon i zhvilluar me potencialet më turistike dhe një rajon që të bëhet i mirë, i jetueshëm të gjithë aktorëve lokal, vendor, ndërkombëtar në këtë zonë. Është e punëtëri shumë e qëllume, sidomos e për zhvillimin e këtij regjioni, të cilën ne duhet ta vëmë në bashkëpunim shumë më të ngushtë sa që kemi pas deri më tani. Është shumë kvalitative, ka vend për përmirësime dhe besoj se në të ardhmen do të arritë në vlerat e bashkëpunimit me këtij regjionit. Jemi përfaqësues si Këshilli i Agrobizhes Shqiptar, marrim pjesë në këtë takim të ftuar nga GIZ në Maqedoni. Për vetë faktin se Këshilli i Agrobizhes Shqiptar është një organizatë jo qeveritare e cila merret me projekte, rreth 95% të kapacitetit të saja menaxhuese i ka nga projektet. Momentalisht ne kemi tre projekte sot të cilat vazhdojmë të menaxhojmë. Dy janë, një është me IPA Adriatica dhe një është me Cross Border, të onse dhe vetë ky trajnim sot është për këto probleme që kush sa kapaciteti mund të kenë rajonin ndërkufitare për menaxhimin dhe hartimin e projekte, kështu që ne jemi kryqëzuar një projekt Cross Border me Maqedoninë, që kemi rajonet e Dibrës madhe me Dibrën e vendit tonë të Shqipërisë, por njëkohësisht edhe Librazhdi me pjesë tjetër të Maqedonisë. Sipas studimit në rajonin e Pologut, mbi zotëron biznesi i vogël i përqendruar në Tetovë dhe Gostivar. Norma e punësimit dhe papunësisë në rajonin e Pologut është gati e njëjtë 30% që pasqyron vështirësi për fuqinë punëtore, si dhe mungesë mundësive të punësimit për shkak të veprimtarisë së dobët ekonomike.